Bled më dëgjon? Po po të gjoj, me që zoti Çapa nuk e gjoj, do ta gjoj përmes ekranit. Okej. Okay. Shiko, do të kemi parasysh një gjë një herë. Ne pa diskutuar dhe pa rënë dakord mbi parimet e i arrestimit të jashtëligjshëm të Sali Berishës, e masave antikushtetuese të marra nga GJKO-ja dhe nga Spaku, pra nuk mund të pranojmë që ajo institucion që mori mënyrë të jashtëligjshme këto vendime sot është penduar dhe ka ndryshuar. Unë mendoj që kjo gjë nuk mund të shkonte më tej dhe nuk kishte më asnjë sens që të shkonte më tej. Dhe qendresa e zotit Berisha, besimi i tij tek parimet që ai ka dhe jo tek parimet e imponuara nga agjenda të caktuara, i dhan të drejtë. Sot praktikisht ne po flasim për një cili ka bërë një vit burg pa u dënuar dhe pa gjyq. Dhe unë mendoj që është më shqetësuese dhe është më rëndë të diskutojmë mbi këtë lloj precedenti skandaloz që është vendosur në Shqipëri sesa si më thënë të nxitojmë dhe të flasim për agjenda. Unë nuk mendoj që gjë e fundit që mund ta trajtosh Sali Berishën, ta trajtosh si një budallat të nevojshëm ose idiot të dobishëm i cili bën burg dhe bën marrëveshje pastaj për dalë nga burgu. Qofse zoti Berisha do të kishte bërë këtë marrëveshje më herët me Edi Ramën, sot ai nuk do të ishte në burg. Qofse edhe gjithmonë duke marrë më një qenë që drejtësia kontrollohet dhe për mua kontrollohet nga Edi Ramën. Sot ai drejtësia është nën akuzë se si ka mundësi që ka mbajtur një njeri të arrestuar dhe të dënuar pa i bërë gjyqin, edhe një njeri i cili gjë e fundit që munduan të ishte të prishte provat të cilat i kishte administruar prova i thëndshin që vite më parë. Pra këtu, nëse ne thjesht mundohemi të kapim si më një kredit politik, duke dalë në ekran, duke bërë rilse me idenë që ja shikoni se këta janë bashkë dhe na votoni neve se këta janë bashkë, mendoj që kjo është në drejtën e vet dhe në drejtën e zotit Shabani. Po unë mendoj që dhe unë personalisht qytetari i këtij vendi jam i shqetësuar për një drejtësi disfunksionale e cila i rëndon të gjithë, jo vetëm Sali Berishën, por i rëndon të gjithë. Sot erdhën nga Sali Berisha ne Shabani në mënyrë pa drejtë. Dhe më besoni, nëse kjo do të ndodhë, unë do të mbaj të njëjtin qendrim. Po. Siç jam i shqetësuar sot, do të jemi shqetësuar dhe kjo, sikur kjo të ndodhte dhe mos ndodhte kur zoti Shabani, sepse sigurisht që nuk ja uroj një gjë të tillë. Po, zoti Shabani, për këtë jota kolegu Bled Koka? Jam dakord, edhe jo vetëm zoti Koka, por shumë nga funksionarët apo simpatizantët apo gazetarët mbështetës të PD-s. Jo, Bledi nuk është mbështetës, pak jo se po e marrë mbrojtje, Bledi është gazetar opozitar, në opozit me qeverinë. Këtë ta... Po më se s'ka në gjithë keqë. Nuk ka asë gjithë keqë, jo, po nuk besoj që Bledi është asë me tesër partia, asë gjithë është opozitar. Besoj Bledi... Po nuk e thash më kur... Oke. Okay. Nuk e thash, unë kam respekt, unë kam gogja respekt për Zotin Koka, do të në është i gazetari që profesionist prej shumë vitesh, në bindjen time është në mbrojtje të Partisë Demokratike. Nuk është atyre të rriqem. Okay. Po e lë, zotin Koka. Ka shumë funksionar të PD-s, funksionar pra zyrtar të PD-s, të cilët do të mbrojnë çdo njeri që të arrestojë Spaku. Unë i kam parë duke mbrojtë Ilir Beqajn. Kam parë duke u akuzuar Spakun pse i mohon të drejtë Ilir Beqes. Kështu që në këtë pik, pa dyshim, ka shumë njerëz që të jenë gjithmonë në krahun e atyre që akuzohen nga Spaku, dhe unë do të jem gjithmonë në anën e Spakut, sepse unë kam parë për 34 vite që këtu s'jem një llogari. Do të shabani në krah të Spakut apo të drejtësisë së re, sepse